Zutri, ju keni aplikuar për një kredi në vlerë prej 300.000 euro? Po. Atëherë, kredia juaj në vlerë prej 300.000 euro është aprovuar. Ju lutem në nënshkruani. Faleminderit. Faleminderit. Mi konos, unë e di, unë po vi me t'marë, mos me u këdhe ma. Mi konos, unë e di, mi konos, mi konos, hajde zemër andiamu. Mi konos, mi konos, qadrat n'gjith me Cristiano. Mi konos, mi konos, ka burqino makijato. Mi konos, mi konos, o si bu. S'ko dërë qa thoj na tahi, na n'kredi boj na se fa. Muzika n'maksimum që ja zonin dërin hava. Paparazzi boj na foto, n'gjyra trupi coko. Me n'zipi boj na borët, hargjim si mi fitu n'loto. Karkalica edhe krudo, një herën vit kë lukso. Po pina dhejn saba, vesh një jetë e kena na. Mykonos, Mykonos, hajde zemër andi amu. Mykonos, Mykonos, qadrat n'gjith me Cristiano. Mykonos, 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 cappuccino macchiato. Mykonos, Mykonos, o si bus. Oh, derin fit kredia. Po kujna po janine, kalon koj shia. Oh, imi ti gjelozia. Kur po qësim foto, po pujna qekina. Zotri, Zotri, sot është afati fundit për pagesën e kredisë. Moj mbrëllë një 30 më shty. Na vjen keq, nuk ka mundësi.